LSI ka paraqitur në SPAK kallëzimin ndaj ish-ministrit të Mjedisit Lefter Koka, kryetarit të Bashkisë Fier Armando Subashi dhe ish-sekretarit të përgjithshëm të Ministrisë së Mjedisit Alqi Bllako. Në deklaratën për media të renditën 6 shkelje që sipas kësaj force politike janë bërë për ndërtimin e landfillit të Fierit. Sipas dokumentit, përcaktimi i procedurës tender kombëtar dhe jo i hapur ndërkombëtar ka sjell kufizimin e konkurrencës, e sipas soi është bërë shkelje e barazisë në tendera. Po ashtu është ndryshuar vendi i ndërtimit të inceneratorit nga 6 hektar në portësi është dhënë 11.3 hektar. Me këtë veprim, sipas lëvizjes socialiste për integrim Subashi dhe Koka, kanë shkaktuar një dëm ekonomik prej 46 milion lekësh. Në padi pretendohet se 3 ditë pas firmosjes së kontratës është dyshuar një nga antarët e bashkimit të shoqërive ofertuese të shërbimit. Ky veprim konsiderohet se është bërë pa verifikuar më parë kriteret e kualifikimit dhe pa marrë miratimin nga Ministria e Financave. Ndërkaq, sekretari i përgjithshëm i Ministrisë së Mjedisit, Bllako, akuzohet se ka zgjatur afatin e ndërtimit të impiantit në 5 vite, kur duhet të realizohej brenda 20 muajve, siç dhe kishte propozuar fituesi. Me këtë veprim, sipas lëvizjes socialiste për integrim, bie pretendimi se impianti u realizua në emergjencën mjedisore. Shkelja e 5 renditet procedurë ndjekur pasi akuzohet se publikimi i procedurës është kryer pa marrë miratimin nga Ministria e Financave, që është e detyrueshme me ligj. Ndërkaq, akuza e fundit renditet konsultimi me banorët e zonës për lëvizjen socialiste për integrim. Zhvendosja e inceneratorit u bë duke shkelur ligjin me detyrimin për të marrë mendimin e komunitetit të banorëve të zonës.